Oh! Piu, piu, piu! Hajt ta therim me një sa herë, e iki. Kur pan këta që ky as nuk bin kanë tokë, i thashë robt, nuk jam nga ata çuna që i rrëzohem robt. Thanë ata po ç'ne, se jam Mr. No Way, man, ne. A ti je Mr. No Way? You know this, Mr. No Way, man, a.k.a. Kyçi. Aj, rë. O, zia, disa keq më kam ferë në kurriz, rë, e disa më vë, po këte byfa, rë. Pastaj fa doktoresha, duhet bëj tre gjithë para në byth, i thash, no, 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 no way, man. Shikoj e ziu. Disa keq eci ziu, man, sa me zi eci, vlla, shikoj e. Oh! No way, man. It's my Alex Bisha, fam. Oh, man. Për zotin, më duket është ajo morfina që më vanë. Lulziana, love you. Faleminderit. Come on, guys, Dorez and snipe. 10,000 veta, 10,000 people, follow my friend Alex Visha. Bani follow Alex Vishës. Shumë faleminderit e kuq. Bro, zio, shikoj e rëp, man. Rob të fënjësh, ka shku puna kesh, më gjë mu. Çfarë? E di çfarë fa shefi, rëp? Po fënjësh. Po, Ka zio. shku ro puna keqër. You know what the sergeant said? He's like, "You're crazy," he said. "I've never seen a man pick up a big microwave whilst being shot." Dorez, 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 dorez. Snipe, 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 snipe. Glove Dorez, and snipe. dorez. Glove and snipe. Come on, guys, man. Don't let me lose this again. Come on. 29 wins. Hajt ja marrim 29 fitoren. 29 wins. Let's take it. Hajt ja marrim. Hajt ja marrim 29 fitoren. Snipe, snipe. Come on, guys. One TikTok universe. Një TikTok. Come on, njerëz. Hajt ja marrim 29 fitoren. Snipe. Please, man. Snipe. Snipe. O e lumë, o e rafshit. Po pse se hedh më euro këtë dorezër, më o euro, e ke dorezë, pse se hedh dorezër? Ti je euro. O, da gosh. Por ke Euro. ndjoj. Ti je tradhtar euro, se më njofe mua para Alexit. Oh, man. 12.000 veta, më bëni follow në Fiber Hour. Do jem për një orë në Fiber Hour. Okej, do jena më live mrapa bashk. Po bo follow shtu në që una se është account i ri, rob jam të Bëni vdek follow për këtu në Fiber Hour 12.000 Unë veta. për vete, nuk jam për sherre, këta në fut jam kokë. Rob, Jo, unë jam për nej qik, nej qik bigjos. Fitova 4.000 euro, zio, mërë. Rob ti kanë qitë për unë, shot 4.000, shumë ma mirë mos me pa fitu. A njerëz, follow, më bëni follow në Instagram, më duen sa shok. I need some friends on Instagram. Për i qik qef, rob, Ej, për i qik qef. Na jena veç për i qik qef, nuk jena për kështë gjanësh. ai Për sherre kështu, s'jena për sherre, rob. O Alex Visha, e këtë vili TikTok, këtë të vili tuit, vega, ka, të qirë. Po je zënë, je sharti Alexa, s'ka njeri këtu, apo. Allahu, bro. Ti pak të fitove një 2-3 lojra të fuqishme, bro. Unë s'kam bërë asnjë lojë big match. Rob, bane lojën. Pa të bëjmë një big match, o, bro. Kush, unë e ti? Po, unë e ti kundra dy arabë, vlla. Pse jo? bro? Po ti veç sherra jetu u lujt për çdo natë, o plak, unë kam Qa frikë se shere zio me dola të festoja ditë lindje, no, vlla. O plak, unë kam frikë se me lut me ty. Po, Po, më amane, shumë zio, kushë. ti vajte në Dubai, the, kam ik Dubai se kam frikë mos vritem Shqipëri. Po e për atë punë është e vërtet, iko. Ku? Ku ka vend më të sigurt se Shqipëria, vlla? Brenda 30 minuta e kapën tërë anëtarët e krimit. Pa asgjë. Vetëm që më kapën mua 5 orë pa më mbajtën pa kallëzim. Vendi më i sigurt që mund gjesh Shqipëria. Bro. Se i kanë kap, ha? Bro, ishin pa maska, pa asgjë, vlla. Po kush janë ato? Po njëjtën gjë që ndenda 5 orë duke i shpjeguar shefave, vlla, nuk i njoh, bro. Po da kush, po si të dalin kështu me Tre patllake në dorë, vlla. Tre veta me patllake, 7 veta, e një gocë. Edhe gocë o guq, ha? Erdhi ajo, i thashëm, po ti moj love, qa ben këtu? E ka marrë të vrasun ty, tha ajo. Jo, i thashëm. Pas ke bërë atë No mobe. way, man. Po unë s'njof ty, i thashë shoqe. E po ti ke shërë me grupin tim, e këta janë çunat e mi, e unë përgjigjem, tha. Thashëm, what? Shut your mouth, blood. Pse pas ke bërë i herë që ke pas ke fol me to? Ku? Po ika unë nuk fsheva nga kamerat, ika ne mbrapa. Tani ata fan i nxore armë ti se kur ike mbrapa kamerave, ata u trembën të tre me armë, ikën me vrap. A kupton ti tre çështje penale vlla, 5 orë. Mad thing, fam. Alright, guys, let me get a times three snipe, man. Po da gosh. Më rrafshit. Qa menimi keni? O zio, po kur provon të mirin orën, rëp? Ja, se për vorë një. Provon të mirin orën me fik në dorë. Tha na morën se të fera. I thash, what? No way, man. Puf, plam, rëp, shikoj si ma kam bërë dorën me fik. O da ja go, o da gosh. Shta se besoj rëpt. Okej, te video do i shikojmë tërë. Por Allah shta e pres që afën e jo. A e Po i lozi për rrafshit. 10, 10, 10 luana? Po, për të orat Okej, jo, Luje jo, dhe te, ishin te, tre, luana. te tre armë. Te tre armë. A, 10 të luana. armë, dja, të armë, Sa i ke. Besoj. Bro, allow it, fam. Në base të armë, si fusturet. Për Okay, të why am I ora, saying, oh, I don't believe there was free guns? I say we play it for 10 lions. I'll show you the video in it. I got the video in it. Po ti mos di ke gjë. E disa gjina meri për atë pronarin e restorantit, se unë s'di as numrin e ambulancës, vlla, s'di atë qit mirja, hapa live. Një gjakur shqiptare dhe normal që Kur faj Tarë. pronari i vendit, qen bri qen, më prishet vendin, fa. Pastaj më pa mua, unë vetëm po rrija i qeti, thash vlla, më fal që po të bezdis, a ma je pak numri i ambulancës, më përqafoj, ro, fa po vlla, çko ti s'më bezdis mua kur. I thash ke një çik sheqer? Kur më nxori sheqerin me më vën me luk, i thash jo, na më baklavan se po më binte nga gjaku, po bia. I thash na më çik baklava, po haja baklava duke prit ambulancën. Ter pluma me gjak, o zio. Ata po ti e mad. Imagine that. ro. Rëp, akoma hengra trileqen, rëp. e hangre të relation. Bo, ditëlinje duhet me hangë në një gjë të ëmbël, zio. Traditën e. Ah, man. No way, man. Bro, Po si ju ike plumave u guq? zio, për zotin, zio, erdhën. Po e di që shë buku në vendin me tre armë. Si tregoj. Me tre armë, zio. Zio, me tre armë ishin një këtu, një këtu, një këtu. E mbanin armë, i mbanin armë si ata gangsterët e Amerikës. Po, E di ata gangsterët e Amerikës, ata zozak. Njëri dorën kështu, njëri kapte këto këtu, rrinte kështu me armë. I kapte ve këto. Than ata ja, do të vrasin. Thashën, no way, man. Oh! Po pse qa ke ma shpinë e ropt? Më kam ferën, imagjino e provon ferën e mbyth me fikët, zio. Të ka ferë? Bro, më kam ferën kurrizën, zio. Ku të ferë? Më kurriz provojnë të ferën e mbyth, bro. O, po njësh, e kanë ferë më Like, fikët. snipe, snipe, come on, guys, man. Les Luis, thank you for fighting so long. Dhe që me vërtet feret njeriu mbyth, bro. Po kur provojnë Po, masni me po, klub mbyth, bro. O, ka kur, Jo, bra. po, man. Me tre, o të to, remex, o kapo. O quna, se harroni, shtypni këtë plusin këto se është akaunt i ri, mëse qini rëpt. Foli ve këtyreve, 10.200 veta të kun, më bëni follow, e follow këtë shokun tim, Alex Visha. Mbret Follow edhe. TikTok. O, gosh. He's from Kuksi, pa izo... Jo. Tavolinë e bukës, po si mbas rezis mos shkoj. Në gjane quna. Po una këto se... Po mërë po sërë, bravo i qoftë pak në familjarët nuk i le me dal në video edhe gjë e mirë. Që kjo mu më pëlqe. Normal që të dalim familjarët për atë punë ruhem, se unë kam frikë se po më kapin edhe në foto. Vetëm një gjë, zio, e di që jam mërzitur. Nana nuk kupton shumë se ka harron, po si kërë kuptoj që diçka kishte ndodhur sot e qajti rët. U kujtuat i babi Romet, aty më kam bërë me nerva rët. Aty jam bërë me nerva që jam betuar. vëlla. Zoti mos i falt kurrë ata njerëz. Po prap si prap o bro, ne nuk jetojmë për këtë dynja o njerëz man. Qa e ka shkruajt e ka shkruajt ja rabi. Po të zanë. Bro, juve s'beso ore jam me dy vryma në krah, vlla. Për zotin jam me dy vryma në krah, look. I got two bullet holes in my arm. One where they try to shoot me in my chest, one for my face. They shot me six times, bro. Look, shiko vryma. Kjo ishte nga Glock, o vlla, po e di qa Glock e trash ishte, bro. Do And the next one. Për ka të rëbë do vritën, do desë. Can you see the next one? O zot larg nash. Ti kesh për TikTok, për zotën është gjë e keqe. No way, man. You lot mad, fam. Let's do it. Flipping Jackie Chan. Se kam për të dhëtë njerëz në TikToker. Por Allah do vdesin njerëz në TikToker. Ju kam thonë para dy vjetë të vije të luhet arma. Ej, Shta shakret e thjesht. për Jam thonë zotin. shta bon që shta, shta gjana. Dhe luhet arma keq farë. Për kokë të Robert, do qohen njerëzër. Do qohen kushënit kushënivër. Kushënit. Por zotën sa Edi Rama më kot, kam, i kam bo thirrje Edi Ramës para dy vjetër. Fut ju, fut No, no, lish, me fut njerëz lutem, në mos e burg. përmend, mos e përmend zotëri Ramën. Don't mention Mr. Rama, bro. Nuk ka ndonjë Mr. faj Rama, Mr. sorry Rama. bro. Mr. Rama, sorry bro, but make something. Rob problema, për sharje më live, futi në burger, futi 2-3 vete e maro punë. Shpoto edhe popullin shqiptar. Po Po na Jimmy, duket prit, vetja- ti e thua këtë gjë se je në Dubai tani, Alex. Jo për zotën ja kam bo thirrje Edi Ramës para se më notë Ah, shtë plumë më pyjo shok. Ah, Okej. Erdhi dita, dhe luhet. Bro, po mirë, e, dëgjo se e di që po më ndjekni juve që provuat më vrisnit mbra, sonte në mëngjes, sot në mëngjes. Po mirë me tre armë gjuhet e gjashtë e me pluma. Po qa doni që provuat më fernit e nga byfarë? Unë në mes më ferët. Po ajo goca që foshte, kemi ardhë me të vra ty ne. Shishë po më komenton dhe Fire këtu mu. O Fire, rri mirë o pse. Për zotin, mos më ndaj dal jashtë vete se. Ej. Për zotin o Fire, rri mirë. Rri mirë. Më më- moderato, blloko më një çik të Fire Fire. I kanë dhe, do, do pak fanti, do rëndësi se. Amarildo, të lumshin duart rë. Valla pa dhe luhet armë. 12.000 veta, bëni follow Alex Vicious, please. Follow my friend Alex Vicious, cause he's gonna send me two lions for this. Nuk ishe poshtë. Kua? O baba këtu, 100%, o, jo për një me. RP, që kemi u ba, vlla? Hey, what is it good for? Absolutely nothing. Who? Ta hami, Ha! Hey! What is it good for? Absolutely nothing. Who? Ha! No way, man.